Top Albania Radio mbron Bora Zemanin, triksën e krahasojnë me Kim Kardashian, ju marrin të dashurin. Vazhdojnë me sagën e lajmeve Bora Donald Triksa, Olti Curri, blogger i njohur shqiptar dhe ish opinionist i Big Brother Fan Club, ka publikuar një Insta story. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ky postim kishte të bënte me një lajm që Top Albania Radio, pjesë e Top Media, kishte publikuar. Kim si Beatrix duar trokasin për dashurinë e tyre dhe tani u marrin partneren, ishte titulli i lajmit bombastik. E pash këtë postim, mendoj se një media që ka prodhuar këtë reality show duhet të jetë pak më kujdesshme në pozicionin e saj në debatet roz, por dhe ndjeshmërim për publikun që e ndjek në media. Por nuk mund të reagoj si që ma kërkoni derisa këta vajza që nga të smohen nga të njëtët armë si unë, dy duar, telefonin dhe internetin. Kjo gjë me sa duket i ka bërë për shtypje Oltit, i cili, pa dyshim, ka thumbuar.